Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Njeriu që mban bisupe xhenetin. Do të tregojmë historinë e një të riu, I cili kur u takua me një të moshuar, që e donin më shumë në lagje, bisedoi pak me të dhe I tha: Bëni dua për mua gjysh, e gjithë bota sikur është mbi supet e mia. Me duar që I dridheshin me tërhoqje që veshim e më tha. Në krahasim me atë që mbajnë në supe xhenetin, s'kan çfarë të thonë ata që mbajnë botën. Dhe si I tha këto fjalë, më tregoi se ku mund të gjeja atë njerëz që mbante mbi supe xhenetin. Personi për të cilin më foli plaku, ishte një njerëz që banonte në fshatin pranë te që vinte të prenteve në qytet. Me sa më shpjegoi moshuari, kohërat të fundit vinte shpesh në të njëjtën ndërtesë dhe nuk e lëshonte nga supet ngarkesën e bekuar, qoftë edhe për një çast. Kur erdhi e prentja, prita në vendin ku më tha plaku. Ky vend ishte kati I sipër një ndërtese në qendër. Pasi prita një sop herë në korridorin ku ishin dyert e zyrave, dëgjova nëpër shkallët hapat e dikujt. Isha shumë kurishtar. Pash po shkallëve dhe vura re njeriu që mbante mbi supe xhenetin. Ishte shumë I dobët. Dhe me të ëmën mbi supe mundohi të ngjitej në klinikën e doktorit, e cila ndodhi në katin e 5 të ndërtesës, që si gjithmonë e kishte të prishur ashensorin. Ëma e djaloshit I kishte hedhur në qafë krahët e saj të pafuqishëm dhe fytyrën e mbështjellë me shami, e kishte vendosur me njan dhe kishte mbështetur në supe. Pata frikë se ngarkesa e shtrenjtë që mbante mbi supe mund të shqetësohej prandaj dhe nuk e ndihmova dot. Por ju afrova dhe I thash: "Allahu qoftë I kënaqur prej teje. A e din se po mban mbi supe xhenetin?" Fëtyrën e zbedhe të djersitur të djaloshit e ndryqoj një busqeshje në ngrohtë dhe nuk foli asnjë fjalë. Ama Allahu e di se në atë busqeshje kishte një ngrohtësi dhe bukuri që nuk e kam parë tek askush tjetër gjatë gjithë jetës sime. Ashtu siç na përcjell mesazhin kjo histori, edhe Allahu në Kur'an na këshillon dhe na urdhëron që direkt pas besimit në një Zot, direkt të cilët meritojnë respektin dhe dashurinë, janë pikërisht prindërit. Kur pyetet profeti Muhammed alayhis salam se kush duhet të respektohet dhe të duhet më shumë, profeti thot nona. Po pastaj nona. Po pastaj nona. Po pastaj nona. Dhe në fund thot babaj. Pra profeti alayhis salam 3 herë thekson nonën. Nga këtu kuptojmë se sa e rëndësishme është dashuria dhe respekti që duhet të tregojmë karshi nonës. Përveç kësaj profeti Muhammed alayhis salam në një hadith tjetër na thotë që xheneti është poshtë këmbëve të nonës. Prandaj të mundohemi dhe Allahu na bëft dhe na mundësoft që të jemi nga ato fëmijë, të cilët të fitojmë xhenetin që është këtë botë, sepse xheneti jon ndodhet pranë prindërve tanë.